si që tregova edhe më herët, dashur shikues, do të flasim tani për duhan pirjen, ligjin e ndalimit të duhanit se sa po zbatohet në vendin tonë, dhe normalisht me kënd tjetër përveç me Arben Liljan. Mirëmëngjes dhe mirëserdhët në studio. Mirëmëngjes, mirëserdhëta. Është naci shumë e madhe, sidomos me fol për duhan, edhe mi lutë sa më shumë gjithë ata që po na ndjekin. Nëse s'munën me reduktu të pak të me provu me mbajt ambientin e pastër, e ambientin që e ndojmë me të gjithë në këtë rast. Po, bashkë ashtu është pikrisht edhe të orë në studio këtu, me Milotin, një thash Milot, më si mi bo baja që so vjet, i folë për bëdoanin, për kundra zi duhet presion që shënërë, sepse edhe neve, të themi jemi organizata e pëthuajse e vetme, Qendra Kosovara për Zhvillim të Avokeme, cila miret me ligjin për kontrollin e duanit më shumë më saktësisht për zbatimin e tij, sepse me ligje kemi përfunduar para 10 viteve. Në maj të vitit të këtij viti bën 10 vite që kur ka hyrë ligji për kontrollin e duanit në fuqi. Dhe të atyre 10 viteve ka pas ups and downs, të themi, poshtë e nalt. Zbatimi i ligjit, sidomos në fillim ka qenë zbatimi tepër i mirë, 2 vitet e para, më vonë për shkak janë shumë arsye ka filluar rënja. Po duhet me bo një dalim kër flasim për ligjin për kontrolin duanit sa zbatohet, sepse ne mendojmë që nuk zbatohet sepse shojmë edhe përbalim i shpesh gjithë ditë në restorane, në vendet publika, aty ku shkojmë për qef me pini kafe, në acinohet e drejta, për ajtë pasur dhe më tonë për një në ambient të mbyllur, që të mos ekspozohemi ty me duanit. Në kje që është, që më falë, po ndërprej, është edhe pirja duhanit pasive, pirja pasive, se në të rrasë nëse Arbeni, Gongja ose dikush tjetër nuk e pen, i bën dëm automatikisht kur dikush afër nesh e konsumon, edhe mund t'jenë dëmet e njëjta apo jo? Edhe më të mdhaja, thuhet, sepse dhe më tonë e pen, ato që veç e ka pini, kur të më tonë timit duhanit, është janë të dëmshme, edhe statistikisht ekspozimin dhe timit duhanit ka atë shkatron shëndetin, për këtë asyje edhe ligje ndalan. Po, qëka ka ndodhë? Deshta të them që dalimi është se zbatohet, më tonë, ligje se ligje që kur ka i në fuqi në shumë vende publike, zbatohet një mas të madhe. Për shembull, i kisha përmend shkollat, fakultetet, ka shkele aty të vogla, mirë po jo në mas të madhe që ka qenë për para. Në për spitale, ambulanta private, për shembull në poliklinika private, 100% ndalohet pirja duanit dhe nuk gjenë. Nëse shkon kontrol në një klinikë private, shohim që s'pi duani, ose të një dentist. E pa imaginushme me u pi duani, së në mos në këto klinikë. Në bank, nëse shkon në një bank private, nuk pi duani. Ku shohim edhe ku shkilet më shumë t'jesh në për restorane dhe në kafe bare. Aty është me kesja dhe si të mos në mbrami, e tash dimnit, kur mbyllen apsirat, aty shkelet edhe aty ligjit, më dhona aty dëmtohemi ne, po të ndonë edhe duan pjesit, jo vetëm jo duan pjesit. Jemi mundu që 10 vite me autoritetet zbatuse, me Ministrinë Shëndetësisë që të angresim këtë, të shojmë, të kthehemi në fillim kër zbatuaj. 2 vite dhe varë zbatuar në masë në madhe, 90% e kanë zbatu. Zdi sa të kujtoa ty, vetëm atëherë, në më tonë 2013, 14 asë mejt, po. Po, e pikrisht është ideja jonë dhe mundi jonë, ose qëka mundohemi ne që organizatë, që të mbojmë pikësëpare shëndetin e femive, sepse nëse femijë të mbrohen nga duhan pirja tash, ata e kanë shumë të vështirë të fillojnë mas moshës 18 vjeqare. Kemi thënë shpesh që industria duhanit mundohet të i rekrutoj të femijë, se kur fillojnë tash, atyre ata kanë shumë të vështirë, e kemi shumë të vështirë të alim duhanit në moshën madhore e më të utjem. Pra sa ma i vogël, ose sa ma i rinë mosh kërë është... Filan duhanin. Filan duhanin është ma e fështirë me luan duhanin. Po, është tepër. Filan të 20-at. Po, në shvillan mas moshën 17 veqora, atyre e lanë, se e kupton edhe e lanë, po se ka se... Se ka, dhe së është mësundë, është ta me urrit, me kalu një periudhë kohorit gjatë me duhan. Pse nuk po zbatohet, ku po ngecë kreta jo, sepse ju thatë shumë mirë që 2 vitet e para, kur ka hy në fuqin, 90% është zbatu. Pasaj, ka pas ups and downs. Po se jemi mundu me fushata vedisuse, jemi mundu me inspektoratin sanitar, bile ju kemi shru ato templates ose për dënimet,
tash ka hy në fuqi dhe ligji për kundërvajtje, i cili është një sikur për trafikun. Nëse do të thonë dënohesh, atëherë nëse paguan brenda dënimin 15 ditëve, e paguan për gjysë, që është një farë stimulimi për gjithë ata që e shkelin duan. Mirë po, zbatimi sa i përket, do të thonë, kafeteve dhe restoranëve aty ku shohim, do të thonë, që nuk zbatohet, ngelet të autoritetet të zbatuese, do të thonë, inspektorati sanitar, edhe ministria shëndetësisë, cilët të kanë për detyrë që të dalin në terren edhe të shpëndojnë dënime nëse nuk zbatohet. Kemi biseduar, kemi qenë disa herë në takim me ministren, ushtrues në dyshë ministres Davina Gexha, kemi folë për këtë problem, jemi mundu me adresu këtë probleme dhe me paci të zidhim, mirë po ka ndohë dhatje disa ndryshime, tash me ministrin në ri përshpesojmë që prap kemi me mundu dhe me ngrit vedijin edhe me dalë autoritetet zbatuese, inspektorati sanitar me fillu, me shpënda. Do shtë fillim me një fushat informuese që tash e kemi seriozisht mas 10 viteve edhe një herë, po pastaj të dalin, sepse është, e thash, nëse një person e pinë, është dënimi 50 euro, nëse pagun 25 euro, në më tonë gjysën, brenda 15 ditëve është një farë stimulimi. Po duhet të vedisohemi, në. Deshta mi fytë, do dënon direkt persona që... Po, në më tonë, dhe ligji para shë e personi, në më tonë që ai që e pinë, aty ku nuk nuk është lejuar, brenda në hapësirat e mbyllura. Flasim këto edhe në restorane, në kafeteri, dënohet direkt personi, pronari. Edhe pronari ose menaxheri është një farë shumë tjetër, më e lartë, nëse pagun, edhe pronari kompanisë, më thonë i biznesit. Kështu është me ligje parapone, nëse paguhet, më thonë, ajë brenda 15 ditëve, atëherë është gjysë për gjysë. Mirë, po kjo duhet të fillohet edhe të shohim me inspektoratin sanitar të edhe ministrinë shëndetësisë që të prap të nisim edhe një foshat me tërte një maj zakonisht dhe dita botërore pa duan, për shpesojmë që gjatë këtyre muajve të kemi një foshat vedisuse dhe të dalim në teren të nisim për sëri, sepse nuk kemi ka të jemojmë. E përmenda pares që me ty në Zelandën e Rej për ashi që në vitin 2035 mos këtë fare duan, në më thunë të mbrojnë njerëzit të rritë fëmijet që tashë është mënduar që të mos këtë donë, sepse dhije që është i dëmshëm për zemrën për mushkrit një statistikë që gjdo të dhe të smuar për kancerit mushkrit vendon një ndohon gjimë, në më thonë ndohon një është kancerias. Edhe qka që është kua gja interesante, nëse flasim për shtetet e bashkuara të Amerikës, kush do që vjen nga Amerika në Kosovë, që ka e të ndërshta një ko shumë gjatë jetës, edhe të shetë upit duhan, edhe thotë pse e ka për nuk është më en, nuk është më cool, si e ka do kësh interesante dhe nuk të vlerësunjë, shëqnija në Amerikë kur të shonjë që e të upit cigare, në atë aspektin që të vjen era, është një shplehi e keqe, kur mund është me qenë pak më... Shumë e vërtet. Sotria po zonë, edhe mu dok pak më bukur pa duha në dorë. Shumë e vërtet. Edhe jo vetëm në Rikë, po edhe në Evropë. Dhe më thonë, rinia është ka ndryshën, ta është ka ndalë disa cigare tjera që janë me vaping, që i quajmë në hitë, po edhe ato nuk janë njënë, sepse është ajo, që shëdhatë edhe ti para. është ajkosi. Po, ajkosi. Doani, ty mi doani, të lanerë, edhe duesh më thonë, nuk mund është me i, qka është me fështira, dhe është të them, kemi një presion të madhe dhe për individve, edhe në organizatë, në dërgojnë shpesh, thua se ne jemi autoritet zbatus, ne nuk jemi, ne jemi vetëm për ngritit vedijes, edhe të bëjmë një presion edhe të qeveria, edhe të autoritet zbatus, e që qërë nuk është tukë zbatuar. është problemi që ndërshta nuk kanë se ku ti adresojnë problemet, apo ato qka qytetarës shumë? Po, ne na kemi me si adres, dhe më thonë, kemi një presion shëshënur social që ajde të bëjmë një qka për doanin, sepse nuk po kemi ku me dalë, mbrami, kjo është ajo me madhja dhe fatkesia, se nuk kep ku me dalë dikund ku mund të nëra ati në cëci me pini pi ose mjohën kreditar. Edhe pse në Prishtinë, të themi, në vende tjera është shumë pak zbatohet, po në Prishtinë ka vende, ka lokale, ku zbatohet 100%, restorane, e që është më qëdishmi është ato janë plët të mbushën, dhe më thonë ka pun, nuk është taj argumenti që nëse nuk e lo me pi dojnë, nuk ka pun. Se me këtë e kam pas filluar edhe para, dhe më thonë, para 10 viteve, kër filloj zbatimi ligjit të zbatoj ligji si duhet, atëre patë në filluar restoranet, jo nuk ka punë, tjera. Është vetëm një pretekst, sepse na e shojmë edhe frekuentuam disa prej vendeve që me të vërtet ka shumë punë, edhe nuk pije cigaria, e ndoshta është kjo arsyja, sepse ti futesh me një ambient, kalon mirë, nuk trullovaj, ty mëse mund tjetë shumë
era, ambiente, pomja, foto dalin të këqia, dhe krejt lidhën këto zinxhirion. Të them, kur patëm fillu ligjin, zbatimin e ligjit edhe promovimin e ligjit, patëm bo disa mirënjohje për lokale që e respektonin. Njëri lokal për tyre sot nuk e respekton, edhe kur hynë atë lokal, është thua se të kthehesh 20 vite prapa, është mizerje, si duken ato karrika, tym, edhe në të vërtet të kthen mrapa. E ne duam edhe e kemi për detyrë të ndrojmë imazhin e Kosovës, ndrohet pikërisht çështë tha ti, kur nuk pindon, kur ki një rini dinamike, vibrante, e cila është e vendishme për shëndetin, për stilin e jetës që ndosh pa duan. Madje disa studime, cilat i kom pa në Shtetet Bashkuara të Amerikës, gjenerata të reja që po vinë, ndërsa këto 6-8-9, kanë më shumë predispozita ose janë shumë atë vedishëm që duhani nuk është diçka e mirë. Janë fokusum ndoshta në shumë të tjera, në teknologji, në fusha të ndryshme, duke lënë anash pak këtë shprehin edhe të pirjes së alkoolit, edhe të pirjes së duhanit, po shpresojm që do të jetë kështu ardhmëria edhe për vendin ton. Po Kosovë po shpresojm edhe ne, po duket pak më ndryshe ndonjë nga. Duket se kjo vashmëria duhet të kemi diçka, të jemi varen për diku, domethënë vashmëria për duhanit ka kaluar vashmërinë teknologjike. Ne tjetë më mirë kësaj lloj vash bashmëria, për kundër të qijave që të dyjat, por mos jenë të dyjat në kombinim. Sërë do që uhtuam në vendet ndryshme, është të pa mundon me gjithë një vend, një hapsir, të mbyllun ku konsumot duhani. Madje janë edhe disa hapsira edhe jashtë qoftë restoraneve, shkollave, ose janë hapsirat edhe jashtë në ambjentet jashtë me caktume se ku duhet të konsumohet. Ku guzohet, ku lejohet. Po, pikërisht, Amerike më se përmende disa herë, ata me ligje kanë se shumë restoranët, të rreth restoranëve, për shkak hapsirave dhe në rrugë kanë vetëm kanë një kolon me tavolina, edhe aty me ligje është 1 metër gjys larg guzon me pi, domethënë edhe jashtë është e ndaluar, jo vetëm brenda, po edhe jashtë. Po për ne është mjafton që paktën edhe me komunën e Prishtinës kemi pas disa takime që këto hapësirat e jashtme që janë të mbyllura me dritore, ato po kthehen hapësira të mbyllura. Fatkeqësisht, edhe kur e mbyll, ajo është ambient i mbyllur. Jo, është jashtë lokalit, nuk domethënë është prap hapësirë mbyllur. Edhe këtë e kemi adresuar në komunën e Prishtinës, po shpresojmë se edhe atje do të reagojmë edhe sepse, po them, e thash edhe një herë, edhe gjithmonë e përsëris industria duhet të ka për detyra dhe shkon edhe i ndimon një format të ndryshme restoraneve që të konsumohet duhanit, sepse me konsumimin duhanit ata përfitojnë gjithmonë. Po, shëndeti publik i joni shkatërohet, edhe rinia joni shkatërohet. Sa kemi përqindje të duhan pirëzve aktiv në vend? Si pas volumtimit që kemi bërë para 3 viteve nësë organizat, 37.7% janë duhan pirëz aktiv në vend. Besojmë që e si përshë të edhe ma madhe, se sa që në deklarurë atërë, prej tyre 47.7% janë meshkuj, pjesa tjetë janë femra, po shojmë për gjithë ditë që edhe femrat janë duhan pirëz njëti nivel me moshkuj. Kër kemi bërë sa janë të knaqër maturitetet zbatuse, qytetarët 94.7% qytetarë kanë thonë njënë të pak njështë, dhe më thonë i shojnë autoritetet e zbatuse si fajturë e mirë, por nuk janë vetë fajturë, është dhe vendisimi e vetë shëshria, nuk mund të hysh para disa ditëve patëm një rast të duke diskutuar për duhanin, se për ndonim e në ndalu, jo më shpë ndalojmë apin duhanin të në shpeton e jo, dalë në Balkan, po nëse delë në shtepin të në Balkan, pëse s'delë edhe për restoranit në Balkan. Një loj se kusim e mbeturinat, edhe kjo është një krasim i njëjtë, sepse shtëpi të në e në gjithë mund pasë, është ambienti. Ambienti është vendi ku në i gjujmë ambienti jashtëm, ndërka që njëta logikisht është edhe me duham pirjen. Do të ketë fushata edhe në për shkolla, do të ketë... Ta është kemi bisedur edhe me Ministrinë në Shëndetësisë, të fillojmë edhe me UNICEF-in të fillohet me një fushat vedisuse për fëmijë gjithmonë ka, sukur për mbeturina, njëtë edhe për duhanin, edhe por ajrën ndotërë, ne jemi si organizatë edhe po jemi duke punuar në mbrojtën e shëndetë publik nga ndotja arit, e kemi po edhe vetë Prishtina është një vend si Shkupi ose si Kalkuta, ndotja arit në atë nivel. Fatmirësisht këtë vit me qenë si patëm temperaturat e larta, kur janë të larta atyre e kemi, dhe më thonë, ari filtrohet del edhe nuk është ta që ndotër, kur është dimër dhe e ke vrejt kur kemi mjegull atyre arit tepër është ndotër. Shkaj akto dhe thëngjilin i sletë djega, se përse si janë disa sektorë, po sektorë i ndërtimi, sektorë i thëngjilit, ngrojet shtëpijake, edhe e thash i trafikut për ato mjetëve, është vrasë si padukshëm dioksidi azotit,
edhe kem filluar me një po. Gjithat janë ato që në Prishtinë, Prishtina bëhet tamam si një qendër ku nuk mundesh me marr frymë, edhe kemi shumë smundje alergji, për vetë kam alergji nga ndotja e orit. Që sot është një faktor shumë rëndësishëm edhe që është në nivel shumë të lartë, jo vetëm në vendin tonë, por në tërë botën. Fillojnë më shumë të re, ju thatë më herët që fëmija pin duhanin nëse të rinjt dhe e kanë më vështirë me lonë. Po në pashët disa ullumtime pikërisht në faqen e juaj që nëse e lonjnë në moshën 32 vjeqare, rrëth moshës 32 vjeqare, kanë më pak gjatë sa të kenë së mundja. Po, jo vdekshmëria, dhe më thonë, kërëlojmë në atë moshë, për 6 mundit, dhe më thonë organizmi pastrohet qështu që pëthuaj se, dhe më thonë, pëthuaj se si një që nuk e ka pikur duhanin. E aja është shumë më rëndësi që talojmë sa më herë, sa më shpejt talojmë duhanin që të kemi një jetë të shëndeshme, sepse duhani, si duhan pirja, nuk të vret me njëherë. Kërkon kohë edhe për 10-20 vite, atëherë ku jemi të varrën plotësisht edhe nuk mund të lirohemi nga ajo varësi, është vonë. Mas 20 viteve është shumë vonë që të kemi një jetë të shëndeshme. Pra sa më herë të lojmë, mas shanset më të mira i kemi për një jetë të shëndeshme më tutje, më vonë. Po kemi edhe shumë alternativa të tjera të duhanit, është ajkosi që është shitet në të zezën të hitëse, është cigare për ajkos për shikusi që ndoshta nuk janë të informum, për disa në vendet tjera mund të blenë në marketet të ndryshme, në Amerikë nuk mundin me gjithë heqë, në Kosovë e gjenë në treg në të zezën, por nuk jemi shumë të informuar a është i dëmshëm, apo nuk është i dëmshëm. Nuk është i reguluar me ligj, njëjtë është i dëmshëm, sikur të cigaret, sepse çdo produkt i cili përmban nikotin është i dëmshëm për shëndetin e njeriut. Edhe nikotina që krijon varësinë, janë substancat brenda këtyre produkteve të cilat dëmtojnë, sepse e thash industria e duhanit, substancat brenda që janë bojnë varën, sepse mos kishte varësi edhe nëse pini cigare lan mirë, por cigare duhani edhe hitet produkte, më thonë këto produkte që janë. E kosi kryojnë varësi edhe janë dëmshme. Flavor, unë kështë dashme i përmendë edhe këto me shi, janë shumë të rëzikshme për fëmi. Këtu me avull që janë disa, janë shumë e në kove të fundit, po janë shumë të këqia. Po, dhe më thonë këtu janë quen novitetet ose të reja që industria duhanit i bjenë për të rekrutuar atash fëmi, se kur fillon të e thamë edhe para si fëmi, atër shumë e fështirës. Me flavor në përshkolla, edhe nësës janë dëmshme, dhe më thonë, ka një farshije, fëmi umë sohët të pi duhanë, edhe kur mësën atyre, kur rritët e kalen ma shpëri, i kalen shpëri edhe atyre e vazhdojnë me duhanë. Këto janë shumë të rezikshme, këmë pasë ratën të fëmi o jemi, cili ka ra në kontakt në borën e shkollës, fatkesisht, edhe e ka përvu kur ardhë, na të regoj, bisedu me to edhe i të regum që nuk është shumë rezikshme, nesa e vishë si eksperiment, kështu fillon në eksperimentimi të fëmi, në shkollën fillore, edhe fatkesisht e disa më të ndej me të shpërhi, që ju prish shëndetin, ju rezikon shëndetin edhe jetën, stilin e jetës tyre më të utje. Kur ta mendojmë, ajo edhe kushton, është dikund rrëth 7 euro, një fëmi me pas, ose me shku me bërë vetë, por ndoshta mund të regulohet edhe nga prindrit, ndoshta edhe prindrit se kanë këtë informacijë. Jo, atë gjithemi faktore, edhe prindrit, edhe shkolla, edhe drejtorit, arsimtarat, gjithemi faktore, edhe shëshnje, edhe autoritetet zbatuse, me ligjë, o, shqicit, me liqë, shqicit vetëm për përfitime personale, nuk do të duhe, bash ashtu që që thati, nuk do të duhe të egziston, dhe duhet të ndalojmë që të kemi në për supermarkete, marketet vogla, ku fmit kanë qasje, të kemi kësi produkte. Do të duhe të ishte, më të vërtet, një kundërvajtje e madhe, të ndëshkohesh në shumë që të kemi kësi produkte afer shkollave. Po me liqë, dhe shtë të them që ju vetëm brenda shkollës, po dhe në borën e shkollës as një arsimtar nuk duhej të lejoj, nuk guzon, nuk është të lejuar që të pi duhon, ashtu që fëmijët të shohin arsimtarët e tyre që po pi duhon. E shohin arsimtarët, shohin në lokale, marin, e marin. Shpesh dalim lokale ku pije duhon edhe kemi një nan me një karotë. O, ajo është dukuria më shëmtuar është që ajo, kërë kemi një nan ose një print të pavedishemi cili e pinë se vetëm nanët ka tashka dhe babat në kulisa që është shumë okej. Po, prindi për lokale duke pirë do në fëmija bep që të ofër, e për nëna është ki drejt, është edhe ma keqe, sepse aty ja duke ushqyë fëmin me gjion e saj, e qënë dy fish ndikimin në duhanit. Të thotë ka ndikim, edhe është... Drejt për drejt, edhe tymi, edhe vetë.
Me ka gjirë nonës, është duhan pyrës paseve dhe ka gjasa që në një të ardhme, sigurisht nuk pas edhe probleme shëndetësore, por edhe fëmija me pyrë. Dhe fillu pra, po. Mirë, besoj që du të akomi për sëri, është një temë në cilën edhe unë kënaqem sa flasë, me qenë se këto probleme janë shumë pleksuara në shoqërinë tonë, dhe po shpresojmë që po bojmë një hap drejt përmirësimit në të ambientit tonë. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe juve.